Java 23 e kampionatit kombëtar të futbollit a Bisnet Superiore e rikthen Vllaznin të luajë në fushën e saj. Pas barazimit në transfert me Egnatian 0-0, Vllaznia pret nesër në stadiumin Loro Buriçi Kastriotin e Krujës. Një ballafaqim ky që përball dy skuadra me objektiva të ndryshme, kuqe blu të vendit të tretë që kanë objektiv titullin kampion dhe krutanët, të fundit në renditje në luftë për mbijetesën në Superiore. Nuk mund të quaj skuadër të lehtë Kastriotin. Për faktin sepse përveç kampionatit si vjetëm, edhe kampionatet tjera, skuadra Kastriotit ka tregu që ka shpirt gare, ka dhe cilësi brenda për brenda, edhe këte kanë tregu vetë rezultatet, dhe ju keni qenë më tepër në korrent të këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur, sepse funë e fundit është një ngjarje sportive që kanë ndodhur, që skuadra e Kastriotit ka ardhur në Shkodër dhe ka tregu karakter. Qoftë në neshet si vjet kur kam qenë unë drejtim skuadrës, qoftë në neshet e tjera. Pas barazimit në Rrugëzhim, publiku shkodran kërkon patjetër fitore nesër ndaj Kastriotit. Ne duhet jemi kritik me veten tonë, në mënyrë që të rikuperojmë gabimet që kemi bërë një javë më parë. Nuk ka më ndeshje brenda, ndeshje jashtë në kampionat. Ka ndeshje që fitohen, ka ndeshje që barazohen, ka ndeshje dhe që humben. Kjo e fundit nuk ka shku në jenë dhe për men, por duhet jemi shumë vigilent në mënyrë që mos ta sillim situatën në vështirësi për skuadrën tonë. Gjatë konferencës për shtyp, tekniku Josa pohoi se Kruja luan në disa pozicione, por duket se ndaj Kastriotit ai do të vijojë të luajë si mbrojtës i djathtë. Është e vërtetë që ajo që ta përsëri që luajmë 2-3 pozicione, por faktikisht duke pas probleme me mbrojtësat, spostimi i Guris ka bërë që edhe noshta krahu i djathtë të jetë bosh dhe aty ka pas nevojë ekipi, aty jam aktivizu. Por që nuk përbën një problem për mua, pasi është një pozicion që kam luajtur shumë herë dhe nihe mirë. Në vijim Kruja shprejt optimist për një fitore 3 pikshë ndaj Kastriotit. Të shi një presim që ato gabime që kina ba, të riparojmë dhe në gjdo neshe më shumë bëjmë sa më pak gabime, se normalisht gabime dhe të ketë, por duke ba sa më pak gabime, shpesojmë që të kena rezultate sa më pozitive. Kastrioti është një skuadër shumë e vështirë, që i qetë punë gjdo ekipi, si mërë ashtu dhe jashtë fushet, dhe ne shpesojmë bëjmë matë mija nese dhe të marim rezultat pozitiv. Ndeshja Vllaznia Kastrioti luhet të shtunën në stadiumin Loro Buriçi duke filluar nga ora 17.